është herët të flitet momentalisht për këtë gjë, së pari duhet votohet në parlament, së pari duhet zgjedhur kryetarin e vendit, duhet zgjedhur qeverinë e vendit, dhe natyrisht është normalisht diskutohet edhe për presidentin e ri të vendit. Unë mendoj se presidentja e fundit të zonja Vjosa Osmani ka udhëhequr me përgjegjësi detyrën e saj dhe pas diskutimeve me kryeministrin do të shohim se a do të vazhdohet mandati zonjës Osmani apo do të shkojnë me një kandidat të ri. Sa më përket mua, për mua është i pranueshëm gjithkusht që i sheh barazvlerëshëm komunitetet pakisë në Kosovë. Unë në interesin tim është të shikoj pozicionin e komunitetit tim, të shikoj interesin e komunitetit tim. Unë jam munduar që këtë ta respektoj gjatë mandatit tim në kabinetin tim. Kemi kërkuar edhe nga zoti Konjufça, edhe nga zonja Osmane që të emërohen edhe disa këshilltar boçnjak në kabinetin e tyre. Nuk është përmbushur kjo kërkesë e jonja gjatë tërë mandatit të tyre, por mendoj se duhet të ndryshoj kjo praktikë, të jepet një shansë e re edhe komuniteteve tjera, edhe në këto pozicione politike, nga fakti që edhe presidenca edhe parlamenti duhet të ketë kolorit komunitetesh.